me datë 25 qershor 2021. Pa më bërkohë, po e filloj me pikat rendit e ditës që janë të shumë të avësot, 22 sosh, e para aprovimi proces verbalive dhe transkripteve nga mbledhjet 13 dhe 15 të qeverisë Republikës Kosovës. Ato janë shpërndarë në mbledhjen e kaluar, pra 16-ën, me datë 22 qershor. A ka dikush vrejtje në proces verbalive dhe transkripte nga këto dy mbledhje? Atëherë nëse jo, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Pika e dytë rendit të ditës është shqyrtimi i projekt ligjit për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit 07/LV-021 mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2021. E ftoj ministren e financave, punës dhe transfereve, zotëri Hekuran Muratin, që ta marrë fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të ndëruar ministra dhe zëvendës ministra. Pas përfundimit procesit rregull të kornizës afatmesme të shpenzimeve për periudhën 2022-2024, Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve ka finalizuar përgatitjet për rishikim të buxhetit 2021 për t'u përgjigjur trendeve ekonomike që janë materializuar për gjatë gjysmës së parë të këtij viti. Ministria ka përcjellë me kujdes treguesit kryesor ekonomik, kryesisht ata fiskal, për gjatë gjysmës parë të vitit 2021 dhe këta tregues sinjalizojnë një rikuperim shumë më të shpejtë se që pritej krahasuar me vlerësimet e mëparshme. Nëpërmjet rishikimit të buxhetit për vitin 2021, qeveria synon në poshtjen e pandemisë, me theks të veçantë në imunizimin e popullatës dhe mbështetjen e sistemit shëndetësor për të përballur me këtë situatë, si dhe prioritet tjetër i rishikimit të këtij buxheti është edhe adresimi i rimëkëmbjes ekonomike që duhet të pasoj pra pas pandemisë. Sa u përket zhvillimeve të fundit makroekonomike, të gjithë tregusit në dispozicion dhe më tani tregojnë për një rikuperim më të ndjeshëm të aktivitetit ekonomik gjatë vitit 2021, krahasuar me projekcionet fillestare. Të hyrat buxhetore kanë treguar një performancë të kënaqshme gjatë 5 muajve të parë vitit 2021, indikator tjerë të ekonomi si qarkullimi i bizneseve apo numri udhëtarëve në pikat kufitare në Kosovë, po ashtu të regojnë sinjale pozitive, gjë që shërben si indikacion se jemi në rrugë të mirë drejt rimëkëmbjes. Duke marë parasysh gjithë këta faktor, vlerësimet tona më të fundit sugjerojnë për një rimëkëmbje me rritje të ekonomisë për vitin 2021 në terma nominal prej 7.9%. Duke marë parasysh shecurinë drejtanëshme, por edhe pritjet për pjesën e mbetur të vitit, buxheti i rishikuar për vitin 2021 do të jetë 2.516.000.000 euro, kurse të hyrat do të jenë 2.043.000.000 euro. Ky buxhet, këto shifra me ligjin paraprak, ishin paraportë të arrijeshin tek në vitin 2023. Me këtë rishikim buxhetor, rezultatet e vitit 2023 ne po i arrim këtë vit, pra 2 vite më herët. Me këtë rishikim, të hyrat buxhetore pritet të rriten me rreth 155 milion euro, gjë që mundson edhe rritjen e shpenzimeve dhe ekzekutimit më të mirë të buxhetit. Kjo rritje përfshin edhe dividendën që pritet të inkasohet në vlerë prej 30 milion euro nga dy ndërmarrje publike. Marë parasysh performancën e mirë, si që tha më lartë, deri në fund vitit pritet kemi përmirësim edhe të indikatorve tjerë. Deficiti në përputhje me rregullën e përkohshme fiskale të kufirit deficitit buxhetor pritet të luhatet rreth 4.6% e brutoprodhimit vendor në vitin 2021 nga 4.7% që ishte para parë fillimisht. Ndërsa në dy vitet pasardhëse pritet një rikthim gradual drejt kufirit bazë të deficitit, fillimisht në 3%, pastaj edhe në 2% në vitin 2023. Viti 2021 po ashtu pritet të mbyllet me një bilanc bankar të mjaftueshëm, rreth 3.9% e brutoprodhimit vendor, krahasuar me 3.2% si ishte para parë fillimisht. Borxhi publik po ashtu shënon shifra më të mira, kemi një rënje rreth 1% krahasuar me projekcionin original, pra nga 28.6% në 27.6% të brutoprodhimit vendor. Për fund, më lejoni të them se përkundër sfidave, besoj që ky dokument i merr për bazë dhe i adreson shumicën e prioriteteve tona si shtet gjatë kësaj periudhe sfiduese për të gjithë, duke ju falendëruar gjithë për bashkëpunimin
juftoj të aprovoni projekt ligjin e bugjetit rishikuar për vitin 2021. Faleminderit Ministër Murati për këtë elaborim me rastin e propozimit për rishikimin e bugjetit. A e don dikush nga kabineti qeveritar fjalën? Fjalën e ka kërkuar Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj. Faleminderit i nderuar kryeminist, zëvendës kryeministra, ministra. Përmes Ministrisë së Mbrojtjes, bazuar e planit gjithë përfshirës të tranzicionit, përmes analizat që kene bërë, nevoja e janë për drone, sistemit për ngritjen e kapaciteteve togje për inteligencë, vëzhgjem dhe zbulim, në bazë analiza për saktuar sistemit UAV-sis në gjithë Puma, bazuar në planin e blerës nga Sheba përmes procesit e blerëve të jashtme ushtarake si një gjendë të Foreign Military Sales. Ministria e Mbrojtjes ka bërë kërkesë për blerën e dronit pas analizës nga agjencia implementimit nga Sheba përmes zyrës së bashkëpunimit të mbrojtjes në Sheba dhe Ministrisë e Mbrojtjes kanë pranuar letrën e ofertës dhe pranimit me përgjegjësi pozitive, që Ministria e Mbrojtjes mund të blejë sistemin e planifikuar dhe kosto ofertës për këtë sistem, që janë 4 copë Puma drona, është në vlerë prej 4.6 milion dolar, ose në vlerë për ofert financiare në 11.9 milion euro. Kjo shumë parashet vlerën e përgjithshme të projektit përfshin sistemin dhe pakot për sjellëse, ashtu si që kemi kërkuar me kërkesë e dërguar ma herët, bazuar në analizat dhe mundësive për mbështetjen finansare për projektit theksuar, aprovimi me parë nga zyra për bashkëpunim të mbrojtjes, si në gjithë ODC, në Prishtinë, pagesa e projektit mund të bëhet në këtë formë. Pagesa shumës prej 11.9 milion euro të realizuar në dy keste, keste parë prej 50%, e përfshirë diku 5.9 milion euro, paguat në momentin e shkrimit të ofertës, kurse pjesa tjetër 50% paguat muajin mars 2022. Ministria e Mbrojtjes në kuadrin e rishikimit të buxhetit 2021 dhe orientimit të fondeve mund të mbështet këtë projekt me 1.5 milion, siç i kanë kursier në tanë mundësitë në Ministrinë e Mbrojtjes, përmes kodit buxhetor 8781, blerjeve jashtme 6000. Andaj me qëllim të realizimit të pagesës së këtij, që kestit e parë, si që është 50%, kërkojmë bështetje financiare për me vlerë 4.5 milion euro për realizimin e projektit e dronit UAV-s Puma. Oferta aktuale nga Shebaja për Ministrinë e Mbrojtjes së Republikës Kosovës ka valide deri më 26 qershor 2021, prandaj vendimi për mbështetje financiare kërkohet të merret brenda këtij afati kohorë. Faleminderit. Faleminderit, Ministër, unë jem dakord me këtë propozimin e juaj për ndryshim në rishikim dhe me kërkesën që keni bërë, por ndoshta e kisha kalu fjallën edhe njëherë Ministrit të Financave, Hekuran Murati. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Nëse kabineti është i pajtimit, pra kjo mund të përfshihet edhe mund të merrem në vendim pra në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, mund ta prezantojmë si kërkesë edhe mund të ndahen mjetet, deri atëherë po besoj që ministri edhe mund të dakordohet. Pra zotimin e qeverisë mund ta marrë që tani, nëse vetë e kemi. Dakord, atëherë me këtë shtesë konsiderojmë që do të bëjmë edhe këtë ndryshim, por para se të kalojmë në votim, kanë kërku fjallën edhe dy ministra, Ministria e Shkencës, Arsimit, Teknologjisë dhe Inovacionit dhe ajo e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, zonja Arbria Nagopsi së pari e pastaj zonja Rozita Hajdari. Faleminderit, kryeministër, kisha të nevojshme që të shtroj çështjen e financimit të blerjes së teksteve shkollore. E biseduam edhe me
Ministrin Murati dhe po besoj që në të njëjtën mënyrë sikurse me kërkesën paraprake do të presidojmë edhe për buxhetin e nevojshëm për sigurimin e teksteve mësimore për nxënësit. Faleminderit. Faleminderit ministre, ministrja Hajdari. Faleminderit kryeministër, un kuptoj që ndoshta sot është dërguar drafti për shikim, por i pyes zyrtarët e mi në ministri dhe më thonë që nuk e kanë pranuar draft projekt ligji, ndoshta mund të ketë qenë ndonjë gabim teknik dhe nuk kemi pas mundësi me shiku draftin e fundit të projekt ligjit për buxhet. Ndoshta mund vjen ndonjë ndryshim prej nesh, nëse kemi, shpresoj që jo. Mirë, dikush tjetër? Fjallën e ka kërkuar Ministri Rakis. Hvala premijeru, poštovani ministri, zamjenici premijera. Javio sam se za reč iz samo jednog razloga. Slažem se u načelu sa ministrima da svako ministarstvo ima neke svoje zahteve i potrebe i mišljen sam da se trebamo baviti pre svega ekonomskim oporavkom, novim radnim mestima. Mislim da temu koju je predložio ministar odbrane o kupovine droma je apsolutno neprihvatljivo da sad u ovom trenutku kada i dalje se borimo protiv COVID-a, boru protiv COVID-a, a ekonomski oporavak i za nova radna mesta, mislim da to treba biti prioriteti ove vlade, iz tog razloga bit ću uzdržan po ovoj tački. Hvala. Digur tjeder, ministri i bujqësis Faton Peci. Ndërruar kryeministër, zëvendës kryeministër, të ndërruar kolegë ministra, e kuptoj që në proceset tila të procesit të rishikimit bugjetit, se cilë që profesion dikasterin fletë për nevoja dhe të vështirësit në cilat përbalën, ne nuk kemi moni draft si ministri të proceset të rishikimit të bugjetit, por me gjithat është me qenë su hapë kjo sitemu në shotë nevojshme të ngrist nevoje në gjendës shtirë në cilën e ka opë Ministria Bujqësis, Piltarisa dhe Zhvillimit Rural për shkak të borgjeve në të cilën e kemi trashëgu dhe për me mund me ufut në proces të programeve të regull të subvencionimit fervenrëve, ne si Ministri minimalisht proces të rishikimit bugjetit në duen edhe 15 milion euro. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fjallën e ka kërkuar zëvendës kryeministri Beslimi. Faleminderit shumë kryeministër. Përgatitjes së rishikimit buxhetor dhe tabela buxhetore të cilat i ka prezentu ministri Murati i ka parapri edhe një konsultim me ministrit e linjes, ku ju domës dëshmërisht mundet më akomodu se cila kërkes, për arsye se rrethonat nuk janë tila që atë mundësojnë akomodimin e qëfar do kërkese. Rjedhimisht është prioritet që disa prej prioriteteve kyqe të prioritizohet në raport me prioritetet tjere. Dhe thëtë, ne kuptojmë se se cila ministri ka kërkesa për tej kufizimeve që i kemi, mi për në këtë fazë është domosdoshmëri që ne të zgjedhim të prioritetet. Tash, edhe propozimi ministrit Mejaj, edhe propozimi i ministrës Nagovci, nuk do të shpi në rishikim të numrave të cilat na i prezentonë Zoti Murati, për arsye se këto janë kufizimet me cilat a i ka arë këto, mirë po, këto do të akomodohen brenda kontingjencës se cilën e ka Ministria Financave. Mirë po, e kontingjencë nuk është e palimitume, rrjedhimisht nuk munden me u akomodohen në këtë moment të gjitha kërkesat. Unë jam optimist që e cëria me të hyra do tjetë edhe për te parashikimeve optimiste me cilat ka arë Zotri Murati, në qëllë se kjo konfirmohet në fund të gushtit fillim shtatorit, ministri dhe tjeti detyruar të vijë me një rishikim të ri të rishikimit bugjetor, ku pastaj mund të shohim se në qëfar mase mund të akomodohen kërkesa tjera. Kërkesën e Zotit Meja, unë nuk e shohë vetëm në funksion ushtarak, për e shohë në funksion ekonomik, për arsye se nga paiset për cilat ai po synon të siguroj, ka benefit edhe vetë Ministria Financave. Kështu që unë e shosi prioritet i dyfesht dhe me ndoj që në këtë fosë, duke pas për asy shërëve thonat në region, se si për livzë regioni, kjo është imperativ dhe me ndoj që është prioriteti topi qeverison. Pra për them, këto kërkesa është mirë të akomodohen brenda numrave egzistues, mirë po
pa i shtuar limitet e deficitit bugjetor. Faleminderit shumë. Faleminderit zëvendës kryeministër Bislimi. Atëherë tash e kishim hedhë në votim dhe juftoj për miratim. Kush është për? Faleminderit. Kundër? Një. Abstenim? Abstenim një. Kundër nuk ka. Konstatojmë që miratohet dhe në pikën e rendit të ditës me radhë kemi shqyrtimin e projekt ligjit për agjensim për parandalimin e korrupsionit. E ftoj zëvendës ministrin e drejtësisë zotëri Blerim Sallahun që ta marr fjalën. I nderuari zotë kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, të nderuar zëvendës ministra, sot para jush paraqes për aprovim projekt ligjin për agjensim për parandalimin e korrupsionit. Ministria e Drejtësisë ka finalizuar draftin e projekt ligjit për agjensim për parandalimin e korrupsionit, duke pas parasysh komentet dhe rekomandimet nga mekanizma dhe raportet e ndryshme, qofshin këto organizata vendore dhe ndërkombëtare me theks veçantë, duke marrë për bazë edhe rekomandimet e dalë nga procesi i rishikimit funksional të sektorit sundimit ligjit. Projekt ligji ndër tjera qartëson fushveprimin e agjencisë në fushën e parandalimit të korrupsionit, veçanërisht në fushën hetimeve administrative në lidhje me parandalimin e konfliktit intereset, proceset të deklarimit pasurisë dhe dhuratave dhe çështjet që ndërlidhen me sinjalizueset. Çështjet kryesore të trajtuara nga ky projekt ligj kanë konsistuar në nevojën dhe qëllimin e plotësimit dhe ndryshimit nga ligji paraprak i cili është në fuqi. Ndryshimet themelore në projekt ligjin e ri kanë rregullu, plotësu apo ndryshu çështjet e nevojshme si ndryshimi e emërtimit të ligjit, pra projekt ligji për agjencim për parandalimin e korrupsionit, pastaj ndryshimi i statusit e agjencisë dhe orientimi i saj si organ i pavarur dhe i specializuar për zbatimin e politikave shtetërore për parandalimin e korrupsionit, qartësimi përgjegjësive të agjencisë kundër korrupsionit, kompetencat e agjencisë, bashkëpunimi i agjencisë me institucionet relevante, kriteret dhe procedurat për zgjedhjen e drejtorit të agjencisë, rregullimi i çështjes pas përfundimit të mandatit drejtorit të agjencisë, ndryshimi nga hetimet paraprake në hetime administrative dhe rregullimi i tyre dhe qartësimi më i sakt të i tyre. Bazuar pra në rëndësinë dhe nevojën për avancim të mjaftueshëm të legjislacionit dhe me qëllim të fuqizimit të agjencisë, juftoj të aprovoni këtë projekt ligji që është mjaft të rëndësishëm. Faleminderit zëvendës ministër. Ne në prill e patëm miratuar koncept dokumentin për çështjen e pasurisë së fituar në mënyrë të pajustifikueshme, kurse ky projekt ligji tash do të merret me identifikimin e rrezikeve institucionale që lehtësojnë korrupsionin, edhe rekomandon masa konkrete për parandalimin e tij. Me që ne kemi prioritet sundimin e ligjit, e këtu natyrisht luftimin e korrupsionit dhe të krimit, unë juftoj që të gjithëve që ta miratojmë këtë, por paraprakisht nëse do dikush fjalën për diskutim. Atëherë, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Pika e katërt është shqyrtimi projekt ligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet civile. E ftoj sërish zëvendës ministrin e drejtësisë, Blerim Sallahu, që ta merr fjalën. I nderuar zotë kryeministër, i nderuar zotë zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, të nderuar zëvendës ministra, paraqes para jush për shqyrtim dhe aprovim projekt ligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet civile. Projekt ligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet civile trajton kompetencat, procedurat në mes Republikës Kosovës dhe shteteve të huaja, gjithsesi e përket shërbimit dokumenteve gjyqësore ose jashtë gjyqësore, marrjes së dëshmive dhe formave tjera mbështetjes procedurale në rast kur
ky bashkëpunim nuk rregullohet me marrëveshje dy palëshe ose shumë palëshe. Objektivi kryesor i projektligjit është intensifikimi bashkëpunimit juridik ndërkombëtar të Kosovës me vend dhe huja, si rezultat i së cilës do të ngritet efikasiteti i procedurave gjyqësore për çështje civile dhe komerciale. Konkretisht, ky projektligj plotëson zbrapsirat ligjore që ekzistojnë aktualisht, duke bërë që gjykatat e Kosovës dhe gjykatat e shteteve të huja të ekzekutojnë kërkesa dhe dokumente në mënyrë të ndërsjellët dhe të drejtë për drejtë. Kjo mënyrë e rregullimit përshpejton zgjidhjen e lëndeve me karakter civil. Avancimi i bashkëpunimit juridik ndërkombëtar në çështje civile do të ndikojë drejtë për drejtë në mënyrë pozitive edhe në antarësimin e Kosovës në të ardhmen në konventat relevante ndërkombëtare që rregullojnë këtë çështje. Andaj ju ftoj për aprovim të projektligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështje civile. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Salahu. Do dikush fjalën për diskutim? Atëherë kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet dhe pika e 5-të të ditës, shqyrtimi projektligjit për identifikimin elektronik dhe shërbimet e besuara në transakcionet elektronike. E ftoj ministrin e Ministrisë së Ekonomisë, zonjën Artone Rizvanolli, që ta marrë fjallën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar ministra dhe zëvendës ministra, i nderuar zëvendës kryeministër. Ju prezentoj sot për shqyrtim projekt ligjin për identifikimin elektronik dhe shërbimet e besuara në transakcionet elektronike, i cili ka për qëllim rregullimin e mënyrës së identifikimit dhe skemave të identifikimit elektronik, kushteve të përdorimit të nënshkrimit elektronik, vulës elektronike kohore dhe të pajisjeve për krijimin e tyre, shërbimeve të transmetimit që ju rekomandohen transakcioneve ligjore, procedurave gjyqësore dhe procedurave të tjera, si dhe kushteve të lëshimit dhe të përdorimit të certifikatave të kualifikuara për certifikimin e shërbimeve dhe autentifikimin e faqes internetit, shërbimeve të besuara në transakcionet elektronike dhe dokumentet elektronike. Ky legj zbatohet për skemat e identifikimit elektronik si dhe për ofruesit e shërbimeve të besuara në transakcionet elektronike. Me këtë projekt legj synohet që të ngritet besimi i publikut në sigurinë e transakcioneve digjitale dhe inkurajimi i qytetarëve dhe bizneseve që sa më tepër të përdorin nënshkrimet elektronike, si dhe synohet që të hiqen pengesat aktuale ndërkufitare të identifikimit elektronik ndërmjet shteteve. Për këtë legj ka pasur shumë interesim dhe kërkesa nga sektori privat, andaj jam shumë i lumtur që ne mund ta miratojmë sot në qeveri. Ligji është në përputhje me rregulloren e BE-s mbi identifikimin elektronik dhe shërbimet e besuara për transakcionet elektronike në tregun e brendshëm dhe nuk do të ketë kosto shtesë buxhetore. Andaj i nderuar kabinet qeveritar, duke ditur rëndësinë dhe nevojën e këtij ligji, kërkoj nga ana juaj miratimin e këtij projekt ligji. Faleminderit, ministre, pra do të ngritet besimi në sigurinë e transakcioneve digitale, do të inkurajohen qytetarët që të përdorin në nënshkrimet elektronike, andaj ky është një hap shumë i rëndësishëm që merret te ne me këtë projekt ligj të propozuar. A do dikush fjalën për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet pika e 6-të shqyrtimi i projektligjit për amandamentimin e marrëveshjes bilaterale ndërmjet Qeverisë së Republikës Kosovës dhe Qeverisë së Dukatës së Madhe të Luksemburgut për projektin e bashkëpunimit për zhvillim, KSV thy për 17, programi për mbështetje shëndetësore, pjesa e 2-të. E ftoj ministrin e shëndetësisë, zotëri Arben Vitin, që ta marrë fjallë. Ju faleminderit kryeministër, i nderuar zëvendës kryeministër Bislimit, i nderuar ministra dhe zëvendës ministra. Realiteti i ri i Republikës së Kosovës në këtë kohë pandemie ka sjell edhe rritjen e bashkëpunimit saj në marrëdhënie ndërkombëtare në këtë sfidë dhe në këtë kontekst, duke respektuar gjitha procedurat ligjore në fuqi, Ministria e Shëndetësisë ka ndërmarrur veprimet e nevojshme për amandamentimin 02 të marrëveshjes ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Dukës së Madhe të Luksemburgut për projektin e bashkëpunimit për zhvillim KSV 017, programi për mbështetje shëndetësore, pjesa e dytë.
Qëllimi i projektit është të kontribojnë në ngritjen e cilësisë së shërbimeve shëndetësore për përfitimet e popullatës së Kosovës përmes përmirësimit të kapaciteteve për planifikim, leadership dhe management të akterve në sektorin e shëndetësisë sipas projekt dokumentit teknik dhe financiar. Rezultatet e pritura janë të rrisë kapacitetet institucionale dhe organizative të akterve në sektorin e shëndetësisë me qëllim që të përmbushin rolet dhe përgjegjësitë e reja dhe të përmirësojë cilësinë dhe performancën e shërbimeve shëndetësore në sektorin publik. Detajet e projektit janë tashmë të prezentuara në projekt dokumentin teknik dhe financiar i cili është i bashkangjitur dhe që është pjesë përbërëse e kësaj marrëveshjeje. Neni 18 dhe neni 65 paragrafi 1 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës ka përcaktuar që të gjitha marrëveshjet ndërkombëtare të kalojnë për ratifikim në Kuvendin e Republikës. Në zbatim të këtij detyrimi kushtetues është përgatitur ky projekt ligj i cili nëse do të miratohet nga Kuvendi do të jetë plotësisht i mundur të zbatohet me tej marrëveshja e amandamentit 02 të marrëveshjes dypalëshe ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Dukës së Madhe të Luksemburgut të nënshkruar në qershorin e këtij viti. Në mbështetje të projektit, Ministria e Shëndetësisë kërkon aprovimin e këtij propozim vendimi. Ju faleminderit. Faleminderit Ministër Vitia. A e kërkon fjallën dikush për diskutim? Nëse jo, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Miratohet dhe pika e 7 është shqyrtimi projekt ligjit për tregtinë me naftë dhe produktet naftës në Kosovë. Ftoj ministrin e Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë zonjën Rozita Hajdari që ta marrë fjallën. I nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kolegë ministra, zëvendës ministra, me lejoni që në emër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si bazë dhe hartuese këtij projekt ligji, shkurtimisht të paraqes arsyen, qëllimin, rëndësinë lidhur me fushën e rregullimit të projekt ligjit për tregtinë me produktet e naftës dhe karburantet të ripërtritshme. Ky projekt ligj ka pritur për miratim që një dekadë. Si Ministri, ne kemi adresuar mangësit e për cila ndër vite dhe kemi përgatitur një draft që synon të regulloj tregun e naftës duke përfshirë operatorët dhe qytetarët. Sektori naftës është i rëndësishëm jo vetëm për zhvillimin ekonomik, por për sundimin e ligjit, mbrojtjen e konsumatorit, mbrojtjen e mjedisit, mbrojtjen e konkurences, si dhe integrimin evropian në përgjithësi. Ky projekt ligj ofron këto përparësi kryesore. Procedurat e lejeve janë thjeshtuar. Bizneset do të kenë më të lehtë pajisjen me leje, për një herë shteti do të ketë më të lehtë administrimin dhe mbikëqyrjen e lejeve. Kozgjatja e lejeve është rritur nga 2 në 6 vjet. Ligji i ri siguron mekanizmat e duhur për zbatimin e kushteve ligjore dhe për të siguruar cilësinë e naftës para hyrjes në treg, kudo në treg, te operatorët dhe te konsumatorët. Mbikëqyrja inspektuese është fuqizuar. Shteti do të ketë mundësi të shqiptoj gjoba të ashpra ndaj shkeljeve, të revokoj lejet për shkeljet të caktuara, si dhe të andaloj veprimtarinë dhe ushtrimin e profesionit atyre që përsërisin shkeljet. Mbikëqyrja e tregut të naftës do të jetë transparente. Shteti do të njoftoj publikun për shkeljet, ashtu siç njofton operatorët për detyrimet e tyre. Shteti do të nxit përdorimin e karburanteve të ripërtritshme dhe përdorimin e teknologjive të qëndrueshme, duke përfshirë pikat e mbushjes së automjeteve elektrike. Rregullimi i tregut të naftës do të bëhet në përputhje me legjislacionin e Bashkimit Evropian, duke ngritur veprimtarinë e lirë dhe zhvillimin ekonomik, por duke mbrojtur gjithherë sigurinë publike, konsumatorin, konkurrencën e lirë dhe mjedisin. Ky projekt ligj është hartuar në përputhje me procedurat e parapara me rregulloren e punës së Qeverisë së Kosovës. Ministria e Financave po ashtu ka dhënë opinionin buxhetor, kurse zyra e kryeministrit ka vlerësuar se projekt ligji është në përputhje me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Andaj duke marrë parasysh rëndësinë e miratimit të projekt ligjit për tregtinë me produktet e naftës dhe karburantet e ripërtritshme dhe duke pasur parasysh se ky projekt ligj është hartuar në përputhje me standardet dhe praktikat më të mira ndërkombëtare dhe evropiane, ju propozoj që të miratoni këtë projekt ligj për këtë mbledhje të qeverisë. Ju faleminderit për vëmendje. Faleminderit ministre Hajdari. A e don dikush fjalën për diskutim? Ne gjithë dim që ligji për tregtinë me produktet naftës dhe karburantet të ripërtritshme ka një dekadë pa u miratuar, edhe tash me këtë
projekt ligj, ne përvetësojmë standardet evropiane për karburantet, i thjeshtojmë procedurat administrative, u alecojmë punën në operatorve të ndërshëm, e mbrojmë edhe konsumatorin, edhe mjedisin, konkurencin e lirë po ashtu, edhe sigurojmë që do të kemi mbikëqyrje të efektshme dhe të ligjshme të veprimtarive me karburant, andaj do të jetë një projekt ligj shumë i rëndësishëm. Nëse nuk e do dikur fjallin, atër po e hedhim për votim, edhe juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Pika e 8, sërish eftoj ministren e Ministrisë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, zonjën Rozeta Ajdari, ta marrë fjallin kësaj rrode për shqyrtimin e projekt ligjit për tregti të jashtme. Faleminderit, kryeministër. Po ashtu, edhe për këtë ligj, si barçe dhe hartuese e këtij projekt ligji, shkurtimisht më lejoni të paraqes arsyen, qëllimin, rëndësinë lidhur me fushën e rregullimit të projekt ligjit për tregti me jashtë. Arsyeshmëria për hartimin e projekt ligjit për tregti me jashtë është se me këtë projekt ligj përcaktohen parimet e përgjithshme që rregullojnë tregtin me jashtë të Republikës së Kosovës, në përputhshmëri me praktikat më të mira ndërkombëtare, marrëveshjen e Organizatës Botërore të Tregtisë dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian, duke përmirësuar kështu ekonominë dhe mirëqenien e popullit të Republikës së Kosovës. Kosova tani më është pjesë e tregut rajonal përmes marrëveshjes së CEFTAS, pjesë e tregut të Bashkimit Evropian përmes MSA-s, si dhe synon që në të ardhmen të jetë pjesë Organizatës Botërore të Tregtisë. Prandaj shtrohet nevoja e hartimit të një ligji të ri, i cili në përputhje me rregullat dhe parimet e OBT-s, MSA-s dhe CEFTAS, ligji cili do të ndihmonte në avancimin e pozitës së prodhuesve vendor në raport me tregtarët, një zhvillim ekonomik më të lartë dhe rritje të konkurrueshmërisë. Përputhshmëria e projekt ligjit për tregti me jashtë është në harmoni të plotë me dispozitat e marrëveshjes së stabilizimit asociimit dhe marrëveshjes së OBT-s dhe me parimet e legjislacionit të Bashkimit Evropian për tregtitë e lirë brenda tregut të mbrendshëm evropian. Ky projekt ligj është hartuar në përputhje me procedurat e parapara me rregulloren numër 09/2011 për punën e Qeverisë së Kosovës dhe është pranuar opinioni buxhetor nga Ministria e Financave, Punës dhe Transferve, si dhe deklarata e pajtueshmërisë me legjislacionin e BE-s nga zyra e kryeministrit, ish Ministria e Integrimit Evropian, se ky projekt ligj nuk i cenon parimet e akij të BE-s. Duke marrë parasysh rëndësinë e piratimit të këtij projekt ligji për tregti me jashtë dhe duke pasur parasysh se ky projekt ligj është hartuar në përputhje me standardet dhe praktikat më të mira ndërkombëtare dhe evropiane, ju propozoj që të miratoni këtë projekt ligj në këtë mbledhje të qeverisë. Faleminderit. Faleminderit ministri Ajdari, do fjalën dikush nga kabineti qeveritar. Atëherë kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Pika e 9 është shqyrtimi i propozim vendimit për zbatimin e sanksioneve ndërkombëtare ndaj 7 shtetasve libanez të lidhur me Hezbollah dhe kompaninë saj financiare Al-Kard Al-Hasan, bazuar në vendimin e qeverisë datës 23 qershor 2020 për shpalljen e krahut politik dhe ushtarak të Hezbollahut si organizatë terroriste dhe mbështetësve të tyre. E ftoj zëvendës ministren e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës, zonjën Liza Gashi, që ta marrë fjallën. E faleminderit, nderuar kryeministër, nderuar zëvendëskryeministër, të nderuar ministra, zëvendësministra. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës propozon shqyrtimin dhe miratimin e vendimit për zbatimin e sanksioneve për 7 shtetas libanez të lidhur me Hezbollah dhe kompaninë e saj financiare Al-Kard Al-Hasan, për të paralizuar financimin e akteve terroriste dhe për të ngrirë pasurinë financiare të terrorizmit të organizatës terroriste Hezbollah ose pushtetëve saj në Republikën e Kosovës. Në kuadër të këtyre sanksioneve parashihet ngritja e asetëve në Republikën e Kosovës për individ dhe entitetet e sankcionuar, ndalim të udhëtimit për individ e sankcionuar dhe ndalim për personat dhe entitetet në Republikën e Kosovës që vënë në dispozicion fonde qoftë në mënyrë direkte apo indirekte rrezik në vendin tonë. Prandaj ju ftoj që të miratoni propozimin vendimi nga ana e MPD-s.
Faleminderit të zëvendës ministre. Do fjallën ndikush nga ministrat ose zëvendës kryeministri? Nëse jo, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Pika e 10 rendit të ditës, shqyrtimi propozim vendimit për zbatimin e sankcioneve ndërkombëtare ndaj 6 personave, të cilët janë përfshirë në aktivitetet e organizatave terroriste ISIL, përgjithësisht Daesh dhe Al-Qaida. E ftoj sërish zëvendës ministren e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës, zonjën Liza Gashit, që ta marr fjalën. I faleminderit, i nderuar kryeminist, i nderuar zëvendës kryeminist, të nderuar ministra, zëvendës kryeminist. Ju ftoj për zbatimin, ju ftoj të shqyrtoni propozimin nga ana e Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Diasporës në lidhje me sanksionet e vendosura nga Këshilli i Bashkimit Evropian në bazë të rregullorës implementuese të Këshillit 2021 thyer për 612 të datës 15 prill 2021, respektivisht vendimin e CSFP-s 2021 thyer për 613 të datës 15 prill 2021, me anë të secilës Këshilli i Evropës gjeron listën ekzistuese të masave kufizuese në kuadër të vendimit të CSFP-s 2016-1693 të datës 27 të vitit 2016 në lidhje me masat kufizuese kundër ISIL, Daesh dhe Al-Qaidës dhe personave, grupeve dhe entiteteve që kanë lidhje me këtë organizatë terroriste. Sankcionet e latë përmendura konsistojnë në ngritje të aseteve në Republikën e Kosovës për individet e sankcionuar, dalim të udhëtimit për individet e sankcionuar, dalim për personat dhe entitetet në Republikën e Kosovës që vënë në dispozicion fonde qoftë në mënyrë direkte apo indirekte për individet e sankcionuar. Ju ftoj për miratimin e këtij propozimi vendimi. Faleminderit zëvendës ministre. A do dikush fjalën para se ta hedhim në votim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Miratohet, kalojmë tek pika 11, shqyrtimi i propozim vendimit për emrimin e bordit përkohshëm të drejtorëve të ndërmarrjes publike KRU Prishtina. E ftoj ministren e Ministrisë së Ekonomisë, zonjën Artani Rizvanolli, që ta marr fjalën. Faleminderit, të nderuar kryeministër, zëvendës kryeministër, të nderuar ministra dhe zëvendës ministra. Sot paraqes para jush për miratim një propozim vendim për emrimin e një bordi të përkohshëm të drejtorëve në Kompaninë Rajonale të Ujësillësit Prishtina, shoqëria aksionare. Kërkesa për emrimin e këtij bordi të përkohshëm vjen për arsye se mandati i bordit të përkohshëm ekzistues ka skaduar. Ky bord është emëruar me vendim të Qeverisë së Republikës Kosovës numër 02/19 të datës 3/8/2020. Duke ditur që Qeveria e Kosovës i aksionari vetëm në KRU Prishtina, mbi kqyrë këtë ndërmarrje përmes bordit të drejtorëve, i konsideroj se jemi të detyruar të veprojmë sa më parë në mënyrë që të ruajmë vazhdimsinë e mbikëqyrjes ndërmarrjes përmes emrimit të një bordi të përkohshëm deri në momentin që krijohen kushtet për të emëruar një bord të drejtorëve me mandat të rregullt. Personat të cilët përbërja e bordit të drejtorëve të përkohshëm të cilën e propozojmë është siç vijon: zonja Nora Tafashiku Kurtishi, kryesuese, zonja Albana Berisha Qehaja, antare, zotri Arjan Shuku, antar, dhe zotri Evetar Zeqiri, antar. Faleminderit, ministre. A do dikush fjalën për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe kalojmë te pika 12, shqyrtimi propozim vendimit për emrimin e bordit përkohshëm të drejtorëve të ndërmarrjes publike hidroekonomike i Berlepencës. Sërish e ftoj ministren Artani Rizvanolli që ta marr fjalën. Ju faleminderit. Atëherë edhe në rastin e ndërmarrjes hidroekonomike i Berlepencës e kemi rastin e mandatit të skaduar të bordit aktual të emruar si pas vendimit Qeverisë Republikës Kosovës nr. 03/19 të datës 3/8/2020. Edhe në këtë rast, deri sot krijohen kushtet për emrimin e bordit drejtorëve me mandat të plot, kërkojmë që të emrojmë një bord të përkohshëm i cili do të sigurojë mbikëqyrjen e ndërmarrjes në emër të Qeverisë së Kosovës si aksionar i vetëm i kësaj ndërmarrje. Ndërsa përbërja e propozuar e bordit është siç vijon: zonja Hajrie Morina, kryesuese, zotri Denis Dautaj, antar,
zonja Hyrmet Mydyti Antare dhe zotri Recep Podvorica Antar. Faleminderit, ministre. Dëm fjallën dikush. Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet edhe përbërja këtij bordit përkohshëm dhe kalojmë tek shqyrtimi propozim vendimit për themelimin e Komisionit të ankesave për tuajt, pra pika 13, Ministria e Punëve të Brendshme. E ftoj zëvendës ministrin e brendshëm, zotëri Blerim Gashanin, që ta marrë fjalën. Faleminderit, nderuar kryeministër, nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar ministra dhe zëvendës ministra. Me lejoni që të propozoj para jush propozim vendimin për themelimin e Komisionit të ankesa për të huajt. Themelimi i këtij komisioni është paraparë me nenin 9, paragrafi 3 të ligjit numër 04 thyper LV219 për të huaj i plotësuar dhe ndryshuar me ligjin numër 06 thyper LV036, ndërsa përbërja, detyrat, përgjegjësit dhe procedura vendimarrjes së komisionit rregullohet me udhëzimin administrativ QRK numër 01 thyper 2015 për përbërjen, detyrat, përgjegjësit dhe procedurën e vendimarrjes së komisionit të ankesa për të huajt. Duke pasur parasysh rëndësinë e funksionalizimit të këtij komisioni në përputhje me aktet normative, propozoj që të miratohet ky propozim vendim. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Faleminderit zëvendës ministër Gashani. Dëm fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka. Tash pikën e 14, shqyrtimi propozim vendimit për ndarjen e mjeteve financiare për Ministrinë e Shëndetësisë për pagesën e specializantëve për muajin qershor 2021. Fjalën ja japim Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve, zotëri Ekran Murat. Ju faleminderit, nderuar kryeministër. Përmes këtij vendimi trajtohet kërkesa e Ministrisë së Shëndetësisë për ndarjen e mjeteve në shumë prej 330.600 euro për pagesën e specializantëve për muajin qershor të këtij viti, përkatësisht nën programin aftësimi specialistik dhe EVM me kod 903.90.300 në kategorinë ekonomike paga dhe shtesa. Marrja e këtij vendimi është e imponuar dhe me rëndësi të veçantë në mënyrë që të paguhen pagat e specializantëve të cilët janë punësuar, ishin punësuar, por për cilët nuk ishte bërë planifikimi apo buxhetimi i mjeteve ashtu siç duhet. Rrjedhimisht ka pasur rritje të numrit specializantëve dhe mos buxhetim të tyre në ligjin e buxhetit, që përbën një praktikë të papranueshme për financat përgjithshme politike publike, por ja që ka ndodhur. Andaj ne tash duhet të ta zgjidhim këtë problem. Për dieni, buxheti vjetor i ndarë për këtë nën program është shpenzuar për vetëm 4 muaj të parë të vitit. Prandaj ky vendim është i nevojshëm sepse adreson mungesën e mjeteve të tilla për muajin qershor të paktën, ndërsa për pjesën tjetër kjo do të adresohet përmes buxhetit të rishikuar dhe rregullimeve tjera të nevojshme buxhetore. Duke konsideruar si shumë të rëndësishëm marrjen e këtij vendimi në mënyrë që të procedohen pagat e specializantëve për muajin qershor, ju ftoj që ta aprovojmë këtë propozim. Faleminderit ministër Murati. Atëherë, a e dëmë fjallën dikush për diskutim? Nëse jo, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Pika e 15 është qyrtimi propozim vendimit për ridestinimin dhe shfrytëzimin e mjeteve bugjetore nga ndarja bugjetore pa alokuar në kuadrë të Ministrisë së Ekonomisë me kod bugjetor 213, programi 49400, ndërmarrësia, kategori ekonomike, subvencione dhe transfere, sërish fjallën Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Hekran Murati. Faleminderit të nderuar kryeministër, edhe me këtë vendim njësoj si më parë kemi të bëjmë me një obligim pra që rrjedh nga vendimet e kaluara, më saktësisht vendimet qeveritare 10 tipër 33 i datës 28 shtator 2020 dhe 03 tipër 59 i datës 26 janar 2021, me cilin është themelu pra Komisioni Ankesav në kuadër të trajtimit të ankesav për pagesën në vlerë prej 290.06 euro që ishte bërë në kuadër të programit të rimëkëmbjes ekonomike, subvencionimi i linjës së pagave. Pas ekzekutimit të asoj pakoje, Ministria Financave e kishte formu Komisionin e Ankesave, me shrast janë trajtu këto ankesat
të cilat nuk ishin përfituar nga programi i përkatës, dhe në këtë drejtim, pas shqyrtimit, ka ardhur edhe vendimi final i komisionit me obligimet për palët të cilve u janë aprovuar. Si rjedhoj, nevojitin edhe shtes mjetë prej 548.427.90 euro në mënyrë që të përmbyllet përfundimisht pra këtë cikl. Andaj ju në mënyrë që qeveria të përfundoj obligimet që i ka marë, përsi për juftoj që ta votoni edhe këtë propozim. Faleminderit, Ministër Murati. A dëm fjallë në kush për diskutim? A tërë kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim nuk ka, miratohet. Pika e 16, shqyrtimi i draftit të raportit konsoliduar vjetor për funksionimin e sistemit të kontrollit të brendshëm të financave publike në subjektet e sektorit publik për vitin 2020. E ftoj Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, Kuran Muratin, që ta marrë fjallën. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Bazuar në enën 28 të ligjit numër 06/L021 për kontrollin e brendshëm të financave publike, Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve prezanton raportin e konsoliduar vjetor për funksionimin e sistemit kontrollit brendshëm të financave publike në sektorin publik për vitin 2020 në qeveri. Raporti konsoliduar vjetor për funksionimin e sistemit kontrollit brendshëm të financave publike në subjektet e sektorit publik Kosovës pasqyron një përmbledhje të vlerësimeve të kryera nga subjektet e sektorit publik për vitin 2020, si dhe përmban të gjeturat, konkluzionet dhe rekomandimet për përmirësime të mëtutjeshme. Qëllimi i këtij raporti është të informojë qeverinë e Republikës Kosovës mbi funksionimin e këtij sistemi të kontrollit brendshëm financave publike në subjektet e sektorit publik të Kosovës. Në vitet në vijim, parashihet që fokusi të jetë në përmirësimin e planifikimit adekuat të buxhetit, duke përfshirë analizën e rrezikut, menaxhimin më të mirë të kontratave të prokurimit, për shpejtimin e ekzekutimit të projekteve kapitale dhe implementimin më të plotë të rekomandimeve të zyrës kombëtare të auditimit. Andaj, ju ftoj që ta aprovojmë këtë propozim. Ju faleminderit. Faleminderit, Ministër Murati. Do fjalën dikush nga Kabineti i Qeverisës? Atëherë, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet pika 17, shqyrtimi i draftit koncept dokumentit për sanksionet e shënjestruara kundër shkelësve të huaj të drejtave të njeriut. E ftoj zëvendës ministrin e drejtësisë Blerim Sallahun që ta marrë fjallën. Në përputhje me programin e qeverisë dhe në kuadër të planit strategjik operacional për vitin 2021, Ministria e Drejtësisë ka paraqitur rregullimin e çështjes për sanksionet e shënjestruara kundër shkelësve të huaj të drejtave të njerëzit apo siç është njohur legjislacioni Magnitsky. Ky legjislacion i referohet ligjeve të cilat vendosin sanksionet e shënjestruara për shëtasë të huaj të përfshirë në shkelje të rënda të drejtave të njerëzit ose të përfshirë në veprat serioze të korrupsionit që rezulton në ato shkelje. Sanksionet e shënjestruara ndaj shëtasëve të huaj për shkak të kryer të veprave të lartë cekura do të jenë ndalimi hyrjes së të huajve në Republikën e Kosovës dhe ngritja e asetëve që gjenden në territorin e Republikës së Kosovës. Po ashtu në këtë koncept dokument përcaktohet edhe institucioni që harton listën e zezë ku do të vendosen shëtasë të huaj, të cilët kanë cënuar rënd të drejtat e njerëzit dhe janë të përfshirë në korrupsion serioz. Në këtë drejtim, Ministria e Drejtësisë ka përgatitur koncept dokumentin ku është analizuar korniza ligjore në fuqi dhe legjislacioni i shteteve tjera duke filluar nga SBO si nismetare e kësaj iniciative, pastaj Mbretëria e Bashkuar, Kanada dhe të tjera që kanë rregulluar këtë çështje. Gjithashtu janë konsideruar dhe analizuar instrumentet e fundit të BE-s të vitit 2020 ku Kosova e ka për detyrim për afrimin me tu. Republika e Kosovës kështu do të bashkojë fuqishëm grupit gjithnjë në rritje të shteteve të cilat ndëshkojnë abuzimin me të drejtat e njerëzit dhe korrupsionin serioz. Në fakt do të jetë lider rajonal si shteti parë i Ballkanit për ndihmë që ndërmerr hapa në vendosjen e kornizës ligjore specifike në këtë drejtim. Andaj me respekt kërkojmë nga ju që të votoni koncept dokumentin e fjalë. Faleminderit zëvendës ministër. A do dikush fjallën nga
kabineti i qeverisës, jo kush është për. Faleminderit, kundër nuk ka abstenim, nuk ka, konstatojmë që miratohet, dhe tash janë 4 pika të rendit të ditës, për të sënë fjallin e ka zëvën shkryministri Besnik Bislimi, e po propozoj që këtë i lezoj që të gjitha ato, e më pastaj ne i bëjmë 4 votime për se cilin, po për se cilin votim, unë tregoj se për cilin votim është fjallin. Faleminderit shumë, kryeministër, të nderuar ministra dhe zëvendësministra, janë pra 4 marrëveshje financiare IPA, që lidhen me periudën kohore 2014-2015 dhe 2016. Dy prej tyre janë marrëveshje trilaterale Kosova-Mali-Zi dhe Bashkimi Evropian dhe kanë të bëjnë me bashkëpunimin ndërkufitar mes tyre dy shteteve, ndërsa dy të fundit janë marrëveshje financiare IPA mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. E vetëm arsye pse duhet të ndërhyjmë këto marrëveshje ekzistuese është për shkak të vonesave në implementimin e tyre si rezultat i pandemisë COVID-19, dhe kërkojmë që të miratohet nisma për që mundëson shtyrjen e afatit të parashikuar për zbatimin e projekteve të kësaj marrëveshje, të këtyre marrëveshjeve, secilën prej tyre edhe për një vetë shtesë. Do thotë, 4 marrëveshje duhet votuar secila njëra një, por të gjitha kanë vetëm një qëllim, të aprovohet nisma për shtyrjen e afatit në implementimin e tyre edhe për një vit për shkak të ngjecjeve që kemi pas. Atëherë ju ftoj që të votojmë pro secilës prej tyre. Faleminderit. Fillimisht, a do dikush fjalën për diskutim për ndonjërin prej tyre? Atëherë së pari po e hedhim në votim nismën për plotësim ndryshimin e marrëveshjes financiare IPA 2014 ndërmjet Kosovës, Malit Zi dhe BE-s për bashkëpunimin ndërkufitar ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi. Kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Nisma për plotësim ndryshimin e marrëveshjes financiare IPA 2015 ndërmjet Kosovës, Malit të Zi për bashkëpunim ndërkufitar ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Nisma për plotësim ndryshimit të marrëveshjes financiare IPA 2014 ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Dhe nisma për plotësim ndryshim të marrëveshjes financiare IPA 2016 ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e fundit është të ndryshme. Me që nuk keni diçka, miru pofshim në mbledhjen e radhës.